Çifti një orë që nisi një romans gjatë qëndrimit e tyre në shtëpinëve të famshme, Kiara Tito dhe Luiz Eli, po e shërën romancën edhe jashtë shtëpisë famshme. Dyqa kam fituar simpatinë e publiku dhe çdo postimi tyre në rrjetet sociale merë vëmëndje të madhe. Me gjitha të, Kiara ka postuar një imazh ku shihet dora e saj, ndërsa prapa një xhami ndodhet Luizi, i cili bashkon dorën me të, ku shihet dhe unaza e tyre. Por ndonë se moderatore e publikoi këtë imazh në Insta Story, më pas vendosi ta fshi. Kujtojmë që çifti kurorëzuan dashurinë me martesë gjatë finales së famshme, pak minuta para se Luizi të shpallë fitues i edicionit të dytë.